Nuk është kjo logjike që funksionon me elektoratin e LDK-s. Okej, a dëgjojmë zotin Kastrati se kemi pasur për parë dhe më së paku kemi lënë të flasë. Në teatrin politik të Kosovës, i cili nuk kam përjashtim për këtij rajonit me karakteristikat të njëjta, nuk përjashtohet asnjë mundësi, edhe kjo më rikthyeja në LDK, po nuk e besoj që ja kthehet në LDK për disa nga arsyet që i renditi Arbeni, unë i shtoja disa tjera që po, pajtojmë plesësh me analizën e Fridonit se nuk ka që kam jepë më kjoj sa Mustafa LDK, se duen aty njërës të ri, po më besoj që njërës të ri janë aty. Nuk është dëmës dëshmë rishë vjo sa më kjoj, është shojna, është do miri. Më qenë se pyetja u bë për Vjosën. A, ta është elaborona këta, se bashkë me që ta... Sepse... Kjo e bëna, këmini kërëmi sotë. E kje si provokim për... Për sotë e... Për shalë. Jo, se këmë, po matematika qojnë aty në tarnë, po vlasë gjithë ta, ju këto gjithë ta, në një tarnë. Në tarnë që po besoni në mërgulli. Po nëse e merë drejtime e LDK-s, janë dimon zotit Kurti që të bëhet kryeministë? Jo, në zjedhë... Jo, në zjedhë të ashme, sepse kjo s'mon të amarë drejtime e partijës nëse e merë në njëherë para këtyre zjedhë. A i tërnoja pak profesori që të shkenarë se me të më.